Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad wa ala ahlihi tayyibin at-tahirin, sahbihi al-muntajabin, wa ala jami' al-anbiya'i Allahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithëmshirshmit me shpëlotit. Falënderimet në të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit e profetët e Allahut xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetje të bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Në historinë e njerëzimit, ekziston ngjarje që nuk mbeten të kufizuara në kohën dhe vendin ku ato kanë ndodhur, por shndrohen në burime të përhershme frymëzimi për brezat që vinë më pas. Ngjarja e Kerbelas është një prej tyre. Edhe pse kanë kaluar shekuj që nga dita kur Imam Huseini paqja qoftë mbi të dhe shokët e tij të pastërt dhe lirë u përballën me padrejtësinë në shkretëtirën e Kerbelas, mesazhi i tyre vazhdon të jetojë në zemrat e miliona njerëzve. Çdo vit, me ardhjen e muajit Muharram, besimtarët nuk kujtojnë vetëm një tragjedi historike, por ringjallin një sistem të tërë vlerash, ato morale që burojnë nga sakrifica, nga besimi, nga drejtësia dhe dinjiteti njerëzor. Ky muaj është muaji në të cilin njeriu ftohet të reflektojë mbi raportin e tij me të vërtetën, me Zotin dhe me shoqërinë. Ai na kujton se jeta nuk merr vlerë nga komoditeti apo përfitimet materiale, por nga qëndrimi që mbajmë përballë së drejtës dhe së gabuarës. Për këtë arsye, në traditën e Ehlibetit paqja qoftë mbi ta, muaji Muharram nuk konsiderohet vetëm një periudhë zije dhe pikëllimi, por një shkollë e tërë edukimi shpirtëror dhe moral, ku besimtarët mësojnë se si të formojnë karakterin e tyre sipas shembullit më të lartë, shembullit të Imam Huseinit, paqja qoftë mbi ta. Të dashur vëllezër dhe motra, në emisionin e ditës së sotme të trokitjes shpirtërore, do ju ftoj të ndiqnim së bashku surën e 93 të Kuranit familjar, surën Duha. Me emrin e Allahut, të gjithëmshirshmit, shpëlotit. Betohem në shkëlqimin e paradites, në netën, në natën kur terret e qetësohet. Se Zoti yt nuk të ka braktisur e as nuk të uren Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Natyrisht, jeta e ardhshme për ty është më e mirë se kjo jetë, e sigurisht që Zoti yt do të jap ty sa të jesh i kënaqur. A nuk ishe jetime ai të vastre? A nuk të gjeti të paditur për Islamin e të udhëzoi? A nuk ishe nevojtare të bëri të mos ja kish nevojën askujt? Prandaj, mos e shtyp jetimin, lypsin mos e largo me ashpërsi dhe shpalli mirësitë e Zotit tënd. Të dashur vëllezër dhe motra, për ditën e sotme do të flasim rreth temës etika e muajit Muharram. Kjo etikë përfaqëson pikërisht këto mësime universale që dalin nga Kerbelaja. Ajo na mëson guximin për të mbrojtur të vërtetën, na mëson durimin përballë sprovave, na mëson përgjegjësinë që kemi ndaj të tjerëve dhe refuzimin e padrejtësisë dhe gatishmërinë për të sakrifikuar për idealet e larta. Këto vlera nuk i përkasin vetëm një periudhe historike, por mbeten të domosdoshme për çdo shoqëri që synon drejtësinë, paqen dhe zhvillimin moral të individit. Muaji Muharram zë një vend të veçantë në ndërgjegjen e muslimanëve dhe në mënyrë të veçantë në kulturën dhe traditën e Ehlibetit paqja qoftë mbi ta të gjithë. Për besimtarët shiit, muaji Muharram nuk është thjesht fillimi i vitit hënor islam, por një shkollë morale,
edukative dhe shpirtërore njëkohësisht, e cila I mëson njeriut vlerat më të larta të jetës. Ngjarja e Kerbelas dhe sakrifica e Imam Husajnit nuk përfaqësojnë vetëm një episod historik, por një model të përhershëm, etik, që udhëzon njerëzimin drejt drejtësisë, dinjitetit dhe përgjegjësisë morale. Në literaturën shiite, muaji Muharram konsiderohet si muaji I vetëdijësimit, I reflektimit dhe ringjalljes së ndërgjegjes njerëzore. Imam Husajni paqja qoftë mbi të, nuk u ngrit kurse si për pushtet apo për famë, apo për përfitime materiale dhe personale. Në testamentin e tij drejtuar vëllait të tij Muhammad ibn Hanfiyes, ai deklaron dhe thot: "Unë nuk u ngrita për kryenëqësi, për arrogancë, për korrupsion apo drejtësi, por u ngrita për të reformuar ummetin e gjyshit tim. Dua të urdhëroj për të mirën dhe të ndaloj nga e keqja." Ky deklarim përbën bazën e etikës së këtij muaji, të urdhërojmë për të mirë dhe të ndalojmë nga e keqja. Ky muaj na mëson se besimtari nuk mund të jetë indiferent përballë padrejtësisë, korrupsionit dhe shtrembërimit të së vërtetës. Një nga mesazhet më të rëndësishme të Kerbelas është se heshtja përballë padrejtësisë mund të bëhet bashkëfajtore me ta. Në shoqërinë bashkëkohore të ditës së sotme, etika e muajit Muharram na fton të reflektojmë mbi përgjegjësinë tonë ndaj të së vërtetës. Shpesh njerëzit e njohin të drejtën, por zgjedhin heshtjen për shkak të interesave personale, frikës apo komoditetit. Kerbelaja të dashur vëllezër dhe motra na mëson se dinjiteti I njeriut nuk matet me atë që fiton, por me atë që është I gatshëm të sakrifikojë për të mbrojtur të vërtetën. Një dimension tjetër I rëndësishëm I etikës së muajit Muharram është etika e lirisë. Imam Husajni paqja qoftë mbi të, në momentin që u përball me një regjim që kërkonte nënshtrim të verbër dhe legjitim të padrejtësisë, ai nuk zgjodhi të heshtë, por të ecë në rrugën e drejtë, të jetë I lirë dhe të thoshte atë çfarë ka urdhëruar Zoti I gjithësisë. Në ditën e Ashuras, ky imam ju drejtua ushtrisë armike me fjalët si më poshtë: "O njerëz, nëse nuk keni fe dhe nuk I frikësoheni ditës së gjykimit, atëherë të paktën jeni të lirë në jetën tuaj." Ky mesazh ka një domethënie temase universal, sepse liria sipas Imam Husajnit paqja qoftë mbi të, nuk është vetëm një liri politike, por ajo është dhe liri materiale dhe morale. Njeriu I lirë nuk bëhet rob I pasioneve, interesave, frikës apo presionit të shumicës. Ai ruan aftësinë për të gjykuar drejt dhe për të vepruar sipas ndërgjegjes së pastër. Në këtë kuptim, muaji Muharram edukon personalitete të lira, të afta për të mbrojtur parimet e tyre dhe kur mbeten të vetme në errësirat dhe në çështjet e kësaj bote. Etika e muajit Muharram lidhet ngushtë dhe me sakrificën që ne bëjmë në këtë jetë. Në kulturën moderne, suksesi shpesh shmatet me fitimin material dhe interesin personal. Ndërsa në ana tjetër, Kerbelaja të dashur dëgjues dhe shikues paraqit një logjik krejt tjetër nga kjo çfarë tham. Imam Husajni paqja qoftë mbi të, familja e tij dhe shokët e tij sakrifikuan gjithçka për të mbrojtur fen dhe vlerat njerëzore. Sakrifica e tyre nuk ishte kurse si humbje, por ishte investim në të ardhmen, në atë të ardhmen morale të njerëzimit dhe sidomos të ummetit islam. Në një hadith të transmetuar nga Imam Husajni paqja qoftë mbi të, thuhet: "Vërtet, nevojat e njerëzve ndaj jush janë prej mirësive të Allahut mbi ju. Prandaj, mos u mërzitni prej tyre." Ky mësim na orienton drejt etikës së shërbimit. Ky muaj nuk duhet të kufizohet në lotë dhe kujtime historike, por ai duhet të shndrohet në ndihmë për të varfrit, kujdes për nevojtarët dhe përpjekje për përmirësimin e të gjithë shoqërisë. Shumë dietarë shiit sidomos kanë theksuar se qëllimi I kujtimit të Kerbelas është formimi I një njeriu më të mirë dhe një shoqërie më të drejtë dhe më të ndjeshme. Nëse një besimtar dëshiron të jetë pasues I vërtet I rrugës së Kerbelas,
Ai duhet të shfaqë ndjeshmëri ndaj hallëve të tjerëve, të kontribojë në lehtësimin e vuajtjeve të tyre dhe të përpiqet për përmirësimin e kushteve të shoqërisë. Në këtë kuptim, muaji Muharram është një thirrje për aktivizim moral dhe atë social. Çdo vepër e mirë, qoftë një fjalë ngushëlluese, një ndihmë materiale apo një përpjekje për të mbrojtur dinjitetin e një njeriu, konsiderohet një mënyrë për të jetuar me momentin dhe mesazhin e Imam Husejnit në çdo moment të jetës së të përditshme. Kujtimi i Ashuras, të nderuar dëgjues dhe shikues, duhet të na nxjisë të bëhemi më të ndërgjegjshëm ndaj problemeve që na rrethojnë, siç mund të jenë varfëria, padrejtësia, diskriminimi dhe mungesa e solidaritetit. Lotët për Kerbelan marrin kuptim të plot vetëm atëherë kur shoqëria shoqërohen të gjithë me veprime konkrete në shërbim të njerëzve. Pikërisht për këtë arsye, dietarët e kanë konsideruar gjithmonë këtë muaj jo vetëm si një periudhë zije dhe kujtesë për Ehli Bejtin dhe sidomos për Imam Husejnin dhe familjen e tij, por edhe si një shkollë edukimi që formon individ të përgjegjshëm, të dobishëm dhe të përkushtuar ndaj së mirës së përbashkët. Të dashur vëllezër dhe motra, një aspekt tjetër themelor që prek tema etika e muajit Muharram është durimi dhe qëndrueshmëria. Kur analizojmë ngjarjet e Kerbelas, vëmendja shpesh përqendrohet te betejë e Ashuras në ditën e 10 të këtij muaji. Megjithatë, një pjesë po aq e rëndësishme e mesazhit etik gjendet në qëndrueshmërinë e familjes së imamit pas tragjedisë së Ashuras. Imam Zejnul Abidin ose Imam Sixhadi paqja qoftë mbi të dhe zonja madhe Zejnab u përballën me robërinë, një poshtërime dhe vuajtje të jashtëzakonshme kur u morën rob nga tokat e Kerbelas dhe u çuan drejt Damaskut, por nuk lejuan asnjëherë që e vërteta të fshihej edhe pse ato ishin në vuajtje dhe në robëri. Durimi në shkollën e Ehli Bejtit nuk nënkupton dorëzim përballë padrejtësisë. Ai nënkupton qëndrueshmëri në rrugën e së vërtetës, pavarësisht vështirësive. Kjo është një prej mësimeve më të rëndësishme për njeriu modern, i cili shpesh dorëzohet përballë pengesave të para. Muaji Muharram na mëson se ndryshimet e mëdha historike shpesh fillojnë nga një grup i vogël njerëzish që refuzojnë të heqin dorë nga parimet e tyre. Një nga mësimet më të dhimbshme të Kerbelas është fakti se shumë njerëz e njihnin pozitën dhe virtytin e Imam Husejnit, por nuk e mbështetën ata. Disa heqtan, disa qëndruan neutral dhe disa u bashkuan fatkeqësisht me padrejtësinë për interesat e tyre personale. Historia e Kerbelas, të dashur vëllezër dhe motra, këtë tregon se e keqja nuk triumfon vetëm se ka forcë mbi të mirën, por ndonjëherë triumfon sepse heshtin njerëzit e mirë dhe i bashkohen turmës së keqe. Prandaj etika e muajit Muharram kërkon angazhim aktiv për drejtësi. Besimtari nuk duhet të jetë spektator i problemeve shoqërore, por pjesëmarrës në zgjidhjen e tyre. Kjo përfshin mbrojtjen e të shtypurve, luftën kundër korrupsionit, promovimin e dijes dhe përhapjen e vlerave morale. Kujtimi i Imam Husejnit nuk shihet si një ritual thjesht emocional. Ai konsiderohet një proces edukativ që formon identitetin moral të individit dhe të komunitetit. Pra, dietarët e Ehli Bejtit kanë theksuar vazhdimisht se lotët që rrjedhin për Imam Husejnin duhet të shoqërohen me dojmos me ndjekjen e rrugës së tij. Prandaj të dashur vëllezër dhe motra, etika e muajit Muharram është një sistem i plot vlerash që buron nga sakrifica e imamit dhe nibit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Imam Husejni paqja qoftë mbi të. Ajo na mëson të mbrojmë të vërtetën, të refuzojmë padrejtësinë, të jetojmë me dinjitet, të ndihmojmë të tjerët, të jemi të lirë në ndërgjegjen tonë dhe të qëndrojmë të palëkundur në rrugën e Allahut të plotfuqishëm. Ky muaj nuk është vetëm një kujtim i së kaluarës, por ai është një shkollë e përhershme
që na mëson që të vazhdojmë të besojmë në Zotin një dhe të vetëm, në fjalën e Tij, në fjalën e profetit të Tij, të Ehli Bejtit të Tij, sepse të gjithë këto janë një rrugë e vetme që të çon në shpëtimin në botën tjetër dhe në kënaqësinë e Zotit të gjithësisë. Kërbelaja të dashur vëllezër dhe motra, dëshmon se e vërteta mund të mbetet e vetmuar për një kohë, por ajo nuk mund të mposhtet kurrë. Në këtë qëndron madhështia e mesazhit të muajit Muharram dhe aktualiteti i tij për çdo epokë qofshim ne. Këto momente të dashur vëllezër dhe motra, duke ju uruar mbrojtjen e ndihmën e Allahut xhaleshanhu, ju përshëndes përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju.